Hyni një herë në xhami dhe për 2 minuta e mbyll këtë me tregu vlerën e madhe që ka. Profeti alayhis salam që mbaroi namazin dha ky që po hyn xhami hyn xhenet. Një ditë, nesër prapa i vite pak më mbrapa kështu punë, mori abdes duke hyrë tha profeti tani do hyn një xhenetlim xhami. 3 herë. Shikoje njerëzit që profeti thotë do hyn xhenet dhe njerëzit e pasur që ishin xhami, jo njerëzit me prapaskena që hyn xhami. Njerëzit që hyn me niyet sinqert në xhami për të pastruar, jo për të bërë rëmuj dhe zullum. Edhe ditën e tretë tha po të njëjtën gjë. Tha njëri ta shikoi herë, çush ky gjigant i madh që profeti 3 herë do të bëjë një person në xhenet. Dhe kur i shkon për vizitë shtëpi dhe rin trenet. Qa ishte aja si gjë? Si ne? Qa kuptimi si ne? Falte 5 vakte. Flente gjuhum dargë. U falte natën pak. Ditën, si ne komunikote me familje. Tha me vetë e xhenet është ky. Tha kur fjala për vetin s'vjen tokë. Po tha pse ky në xhenet unë jo? Pse tha për këtë s'tha për ne? Sa aty ishin burrat më dhej, kur përbote bisedë për vetin, 3 ditë. Njerës gjigant më dhej që mbajshim barat e fesë. Sa pse tha për këtë s'tha për ne? E çuditshme. I tha o filan, unë erdha në shpital dhe thash kam jall, s'kam as jall. Erdha me të pa aty se për vetin ka thënë kështu për ty. Tha po parë ti s'ke as dallim nga ne. Si ç'a bën ti bëjmë ne? Mos them që ka disa bëjnë më shumë se ty. Tha ky jam. Çikoj. Ky jam unë tha. Muslimani sa do lart, tha ky jam unë. I vdekshmi jam unë. I dobët jam unë. I dobët është njeriu kushdo qoftë. Vetëm sunduzi i madh i gjithësisë është i pavdekshmi, i përjetshëm, i gjithë fuqishëm, i gjithë përshtatshëm. Ne jemi të vetë, kushdo qoftë. Tha ky jam unë. Edhe hapi derën ikuaj, sa eci 10 metra, tha ndal. Tani koncepti i madh ishte, tha ndal. Do ta themi gjë tha që s'ka të bëjë me pamjen e jashtme, ta mësosh. Merr leksion të madh. Kuptoje jetën se mund të jesh të shku 50, 60, i kam gjesh 70 vjeç smiranjos. S'ka kuptu kur gjë, është bërë me thinja ka një për e mbesa, s'guxon me adhoni këshill. E kam dështu veten totalisht. Tha, dëgjoj një leksion të madh për jetën. Dhe merre vllah dhe motër të begatoft i madh i Zot. Merre në xhami, merre për jetën, mos e lëshon kur. Ti jetosh fisnik dhe ti jetosh i lumtur. Tha, unë tha që më shef kështu tha, pamjen e jashtme ky jam, po kam i gjatha. Tha çfarë ke ndryshe? Tha smir, zili, urrejtje për kërkën nuk kam. Bile sa ai shumë pastër e kam zemrën sa çdo natë them qofse dikush i madh i Zot ka bën ai padrejti, fale atë se unë e kam fal. Tha ky person, shoku profet alayhis salam transmetim të vërtet, tha kjo të ka qenë xhenet ty. Kjo tha të ka qenë xhenet. Por largimi i smirës, zilis dhe urrejtjes përpara se me të qenë xhenetin e përjetshëm të ka futur në xhenet në këtë botë. Andaj lirohu nga këto gjëra. Duaj Zotin shumë me shpirt dhe me zemër. Mos duaj gjëra kot. Duaj atë të madhin që përjetshëm që të dha jetën. Ka ai jetojmë, ka ai do shkojmë në xhenetin, xhenemi, ai ka në dorë.